Sot zhvillova një takim me përfaqësuesit e fasonistëve të bashkuar, ndam shqetësimet emergjente me të cilat po përballet ky sektor, i cili është jetik për sa i takon punësimit masiv që realizon. Sektori fason, supermarketit dhe gjithë punonjësit e tij janë goditur rënd nga keq menaxhimi i situatës ekonomike nga ana e qeverisë. Mira familje të thjeshta shqiptare sigurojnë mbijetesën me pagat e realizuara në biznesin fason. Tashmë dihet që ky biznes është përballur vazhdimisht me vështirësi të shumta për sa i takon procedurave burokratike të padrejta dhe jo stimuluese, duke funksionuar me vështirësi më të mëdha se çdo biznes fason në vendet e tjera të rajonit. Kërkohet një paketë urgjente ekonomike për sektorin fason, për të siguruar vimësinë e pagesës punonjësve dhe sigurimin e vazhdimit të këtij biznesi. Të mbrosh biznesin fason do të thotë të mbrosh mira të punësuar. Ndaj edhe një herë distancohemi prerë nga gjua e papranueshme e qeverisë dhe mungesa e plotë e gatishmërisë së saj për mbështetjen e këtij biznesi. Nuk kemi më kohë për të humbur me propagandën e kryeministrit Facebookut. Duhet të shkrim akujt që prej dy muajsh kanë ngurcuar jetën dhe ekonominë shqiptare. Të fitojmë kohën e humbur duke jetuar dhe punuar 365 ditë të vitit. Çdo ditë me vendime eksperimentale është humbje e madhe për ekonominë shqiptare, për familjen shqiptare dhe për Shqipërinë.